esperábamos. Tani zemra unë Rolls nuk kam. Por të sola të kjoj lokali, se që si e ka të vani, si Rolls Royce, fix fare. Kështu që mere telefonin, hidhë në histori. Edhe të qojnë ato shoqet e tua, se si hidhën ti në Rolls. Se ju gocat sot për sot aty hani, jo jo. Edhe të regoj shoqeve që gjua kam hip në Rolls Royce, ha? Të mendojnë ato që gjua kam ndruar të dashur unë, se i dashur unë di që s'ka Rolls Royce. Po ti më shpirtin që në nëzirës, nëzirë shalën time, apo gjokësin tim, e ta hedhësht Instagram që e si kërë me Rolls Royce me një super pjeshkë, se i normalisht e lidhë qëmë dhe sotëm aty hajni me njëni tjetrin sot për sot. Po jo, më shpirë dhe di gjithë Shqipëria që ne jemi bashkë. Nuk kam se i them njerëz unë qa super yulli kam qa shio. Ska. Gjithë Shqipëria? Mos e ti zemra ime këti se kam, zës, ku ke shpinë, ose bleti bulmetit po shpesime, se gjithë Shqipëria harroje ti se e di, se shu është ku nuk më poston asë njëherë në Instagram. Po shpirt, ti e di që unë s'jam ashtu tipi. Jetën personale, mbaj personale, mos lodh dhe njerë se ta kam thënë. Po, kur nxiri ato shgaravine që kishe para meja, po kishe jetë personale ti zotrote atërë, normalisht zemra ime se ta kishe marë ajo jetën kishe bërë lolo. Mos e hapë prapë, 1000 herë ta kam thënë. E shkuar, mbetet e shkuar. Mos më hapë mua betet tila se unë u qova ika, mos t'luta. Ore, unë duat të ti pëse nuk më poston mua në Instagram. Këto duat të di unë, pëse postoj atë? Apo, këshu është, ku kejnë të dashur, intrigue, straftar, mashtrue, si puna jote. A shua? Ske vajti jo, kam vajun që t'marë, nëzjerë. Edhe t'knaqështi, po jo, jo, ske fajun. Ore, me sa të tjune me dashurarët e aktuale, në që se ti nuk më nëzirë mua, dashurën tate, këtë do me nëzirë ti? Dashurat e botës? Me ti ken, në ju në darë mëndet, më atërosh në evat mu sot apët? Unë kam darë mëndin që keko diri në fund të kësaj mbromje, të postosh foto me mua në Instagram, ose ndryshe mua nuk më she më. Shku që unë po vazhdo të shioj koktejlin tim, ti me ndoje për qëfar të duash, po më pun bashk nuk kemi në që se nuk më poston, regull. Po i kjerë në toaletën të freskojë, mos indi se kod nuk thonë njërzit. Mos ta hëndë zoti të dashurën të fiksuar në pas Instagramit, se t'ka malkuar. Ta të regojnë në tani ty. Se me që ishte këshu ku kishë i dashur të fiksuar pas Instagramit, këshu është ku kërë i dashur i një ramë që të smerbesh dhe lë telefonin pa password. Ajo është garavina, du të këshë mësër në një që më shumë nga teknologjia, po... Që t'i shkulloj... Jeta ima... Okej... Okay. Share story... Të shohem të një... Lidin banjo kë... Shola s'ka bërë vetën... Zemër freskova... Disë duke shta një... Duke si kur jeri njërja... 5 muaj, jam shumë. Gjo këto, gjo. Po më gjo pra më shif. Dua të kërkoj falje për çdo gjë që kam bërë deri në këtë moment. Të premtoj që nuk të mërzit më, nga këtë jetutje. Që ke, ma? Që ke bërë, ma, ju? Uj, tjo. Të thash pra më falj, për çdo që kam bërë deri tani, ata thash, para një minuta ta përsërita. Ashtu, a? Pastaj, dhe postoj e ti, postova unë, një soj është të shpirë, se ne jemi një fundi a fundi, apo ja. Për ti e gëndar mëndin të më qërintosh nervat, të? Po thash ti i do pësojt që ka të nervat të tua, se shumë shumë të rash të kote fundit, ke kote po palester, apo ja. Po falemderit, falemderit, mirë pafshim. Ku po shkon, ma? Wow, iku kë, seriozisht?
Mirë që iku pëm ladhen Rose veta. Kam një këtë qumat e anglisë tani, se ta shiftën këtë pot ishte sezoni anglisë, dhërja po jo vetëm unë. Po këto kushtë i paguaj?